Ajo është padyshim një nga nyjet lidhëse më të rëndësishme ekonomike dhe njerëzore. Autostrada Tiranë-Durrës do të zgjerohet. Lajmin e bën me dije autoriteti rrugor shqiptar. Ky autoritet së fundmi ka hapur dy tendera me vlerë 32.4 milion euro për zgjerimin e kësaj autostrade. Autoriteti rrugor shqiptar ka deklaruar se ka hapur tenderat për lotin 1 dhe 2 për zgjerimin e superstradës Tiranë-Durrës me vlerë 32.4 milion euro. Tenderi për lotin e parë me vlerë 16.2 milion euro parashikon zgjerimin nga vendi i quajtur mbi kalimi i Kamzës deri në Vorë. Tenderi i lotit të dytë me vlerë 16.2 milion euro nis nga Vora deri në Sukth. Ndërsa për lotin e tretë nga Sukthi deri në Durrës, tek vendi i quajtur Ujra e Dajlanit ende nuk ka një tender të hapur. Kompanit do të kenë afat deri në 8 maj për të dorëzuar ofertat e tyre dhe më pas lidhjes së kontratës do të kenë në dispozicion 2 vite për të përfunduar punimet, e cila rruga do të ketë një gjerësi prej 35.1 metra nga 18.6 metra që është aktualisht, pasi do të shtohen dhe 2 korsi në secilën anë dhe shpejtësia e lejuar do të jetë deri në 140 km në orë. Kostoja totale e zgjerimit të kësaj vepre prej 31 km, sipas autoritetit rrugor shqiptar, është në total 170 milion euro.